dimet e të afrojmë. Naim? Mrekulli, po Naim, doja të të pyesja pak, pse mendon që spanjollët vinë në Shqipëri? Sepse ka padur shumë spanjollë, duhet ta themi që ka shumë spanjollë, ka italian pa fund. Uji i detit është i jashtëzakonshëm, pra duhet të them një gjë që kur përmendëm më parë plazhet e Australisë që janë, duhet 30 vjet të vizitosh, e keqja që në Australi nuk mund të futesh në det sepse janë peshkaqene. Po pra, krokodilet e ujit të njelmet, pra problemi me oqeanin është që pses mund të lahesh, pra kurse në detin e jonë, quhet detin i jonë, mundesh mu la mu knaq edhe nuk pengon askush, për është një mrekulli. Edhe Andreasiku të knaq. Po edhe spanjollët, ja, edhe spanjollët i prek mesdheu. Se me ndonë ti që vjen një spanjollë? E kanë ato të mesdheu të besoj që nuk vinë, po janë të të inland, të që janë brendësi të kontinentit dhe ishte qështje që janë të organizuar, se gjithë hotelet e tyre i kanë në Shqipëri dhe janë organizim total që ato e bëjnë me anë të avioneve tyre charter dhe ato vinë direkt aty ku janë të paguar, pra ato si keneve Gjermanet vinë ndikur, keneve të bregdetin e ullqinit i kishën gjithë hotelet të organizuar nga Gjermanet, sot ato nuk vinë. Po vinë edhe për ta njohur ndoshta për herë të parë, spanjollët, nuk e dinë se je halë.